bashkëpunimin ton dhe për të thelluar edhe më tej marrëdhëniet shumë të mira dypalëshe me vendin fqinj dhe mik. Ne konsiderojmë Greqinë një fqinj të çmuar, por edhe partner të besueshëm në rrugën tonë të integrimit evropian. Këto shkëmbime, të shpeshta dhe të hapura pikpamjesh, dëshmojnë qartë se dialogu edhe bashkëpunimi midis dy vendeve tona mike zhvillohet në të gjitha fushat me interes të ndërsjellët, duke pasqyruar rëndësinë strategjike të bashkëpunimit dypalësh, rëndësi e cila shtrihet në rrafshin rajonal, por edhe më gjerë. Ne jemi të një mendjeje se marrëdhëniet shqiptaro-greke duhet të vazhdojnë të zhvillohen në frymën e fqinjësisë të mirë, të partneritetit të ngushtë në NATO dhe perspektivës për bashkët europiane. Jemi duke diskutuar në mënyrë intensive me fqinjët edhe miqtan grek, si dhe të punojmë bashkarisht për të adresuar të gjitha problemet që ende duhet të zgjidhen dhe që janë në interes të dy vendeve tona dhe në interes të dy popujve tanë.